Shqipëria ka normën më të lartë vrasjeve të, të kryera me armë në krahasim me vendet e tjera të rajonit dhe Europës. Po është çuditshme se si një vend me më pak armë për banor, ato që dispononi për dorë për vrasje. Ilsole 24 ka publikuar një raport që sipas të dhënave në Shqipëri, por llogaritet se ka rreth 8.6 armë për 100 banor, dhe ky është numri më i ulët në krahasim me vendet e Ballkanit Perëndimor. Numrin më të lartë të armëve për 100 banor e ka Serbia, ku sipas anketës ka rreth 37.8 armë për 100 banor, pavarësisht numrit ma të madh armëve Serbia ka më të ullët numrin e vrasjeve me armë në rajon. Norma e vrasjeve me armë në Shqipëri është 1.76 për 100.000 banor dhe në Serbi 0.27 për 100.000 banor. Pas Shqipëris, me numrin më të lartë të vrasjeve, me armë zjarë i renditet Meqedonia dhe më pas Bosnia, po në botë si li vend me rekordin më të lartë për vrasjet me armë zjarë. Shtetet e bashkuarat Amerikës ka numrin më të lartë në të gjithë botën të vrasjeve me armë zjarë për 100.000 banor me një norm 2.97. Nga vëndet e bashkimit e Europian, numrin të lartë të vrasjeve për 100.000 banorë ka Italia, ku si pas të dënave të raportit janë 0.7 vrasje për 100.000 banorë, shifër kjo me ullët se Shqipëris, pas Italis rënditet Belgjika, dërsa normën më të ullët të vrasjeve në botë ka Rumania dhe Japonia, dërsa në Malt nuk as një vrasje me armë zjarim.